Respektuar, mirë mbrëma dhe mirë se vini në emisionin edhe unë jam Uskan. Sonte do të bisedojmë për krizën politike në Maqedoni, incidentet e fundit që ndodhen prapë, dhe si dhe për organizimin e procesit zgjedhor për zgjedhjet lokale të 24 marsit. Bashkëbisituesi im në të studio të televizionit Toskana është profesor doktor Osman Kadriu. Zoti Osman, ju dëshirojmë mirë se ardhi në studion tonë dhe në emisionin edhe unë jam Uskan. Ju faleminderit me mbrëmje për ju, me mbrëmje për gjithë teleshiqësit. Faleminderit për thirrjen, kam qenë gjithmonë mysafir i mirë se ardhu te ju, edhe tash pranohem me kënaqësi thirrjen e ju të marr pjesë në një emision i cili për temë ka janë një çështje, një temë mjaft aktuale, edhe problematike, çështje zgjedhore, incidentet, kriza politike, dhe ndodhit që ndodhin tash në Republikën e Maqedonisë. Në rani jave, nëse nuk gabojm, kemi folur për krizën politike në Maqedoni me rastin e bekotimit të parlamentit nga ana e opozitës maqedonase. Tani kemi një situatë krejtësisht të re, pra incidente që ndodhen prej disa ditësh këtu, disa incidente ndërtnike, të cilat pra lidhen me shqiptarët. Sikur fitohet përshtypja se dëshirohet që të shpërqendrohet opinioni i përgjithshëm nga kriza politike në incidente ndërtnike. Shqiptarët, është evidente se çështja e incidenteve djem që organizohen nga një grup e Bllokut Maqedonas, sot nga një grup e shqiptarëve, janë në sidukuri çështje ekscese incidente të cilat sipas mendimit tim edhe vlerësimit nuk mund të analizohen në mënyrë të izoluar një ka një. Ato duhet të analizohen në kontestin e të gjithë dukurive dhe ndodhive që ndodhin në vendin tonë në kone fundit, të cilat dukuri dhe ndodhin veçanti morë një kahje brengose në Maqedoni pas ngjarjeve që ndodhin në parlament në vitin e kaluar, faktikisht në vetor të vitit kaluar, dhe prej atëherë, si që është e njohur, fillon disa tensione politike, që në Maqedoni nuk ka demokraci, në Maqedoni nuk funksionon shteti juridik, në Maqedoni nuk funksionon e drejta, shkilen të drejta dhe lirit e njeriut, dhe Bloku Maqedonas, opozita konkretisht, soli vendim që ato do t'i bojkotohen edhe zgjedhjet vendore, të cilat ishin të përcaktuara, me termin të caktuar, në muaj të caktuar, që duhet tash faktikisht të përfundojnë me datën 24 të marsit. Dita e djeshme ishte një befasi për politikën e Maqedonisë dhe përveç shtetin e Maqedonisë, me qenë se ja u arrit një marrëveshje politike e konsiderueshme për gjendjen momentale për marrëdhëniet Maqedonisë dhe për Maqedoninë. Aq më tepër edhe aq më shumë për proceset e tashme demokratike dhe për procesin zgjedhor që e kemi në pragun e derës, në shymën e derës, atë zgjedhje vendore. Me presion të theksuar të funksionarëve të lartë të strukturave evropiane, në krye me Filen, opozita i pranoi faktikisht udhëzimet e tyre, propozimet e tyre, sugjestionet e tyre, që vendin e kanë parlament në një, edhe në dy, pa tjetër të marrin pjesë në zgjedhjet vendore. Asesi nuk duhet të bojkotohen zgjedhjet vendore, meqense është një proces politik, është një akt dhe aktivitet politik, edhe duhet të përfundohet, dhe me thanë ashtu si kurse parashikohet edhe me kushtetutën, edhe me kodin zgjedhore dhe me normat ndërkombëtare të cilat e parashikojnë dhe garantojnë të drejtën zgjedhore si një të drejtë mjaft të rëndësishme politike dhe kushtetuese, e cila u garantohet të gjithë qytetarëve. Edhe ato tash duhet ta realizojnë atë drejtë. A kështu siç e filloi me opozitën e Maqedonisë dhe me aktivitetet e tyre,
me protestat, ato kishin për qëllim të me thanë që faktikisht të mos ketë zgjedhje, edhe sikur se të organizoheshin ato të shpallen në një mënyrë jo të suksesshme edhe jo regulare, që mund të ndodhte. Akti që u sol dje, akti politik, marrëveshja politike, kontrata politike, ka peshte veçanë për fillimin e rregullimit të marrëdhënieve të matutëshme edhe të daljes nga kriza politike. Me aktin e djeshëm nuk ka përfunduar kriza politike, ju lutem. Me një marrëveshje politike nuk zbërthehet kriza politike. Kriza politike ka marrë dimenzione brengose në Maqedoni, në shumë drejtime, politike, juridike, ekonomike, ndërnacionale. Raporti Maqedoni-Evropë, raporti Maqedoni strukturat e botës, organizatat botërore, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Por, kënaq fakti, se krijohet një rrethan lehtësuese, politike, juridike, shoqërore dhe ndërkombëtare, që mundëson edhe krijon një mundësi potenciale që me dialogun politik, me dialogun demokratik, ndërmjet pozitës dhe opozitës, edhe të gjithë strukturave dhe të gjithë subjektit i përfaqësuar në parlament dhe në qeveri, edhe shqiptarë dhe maqedonës, që të arrijen ato, të them, rezultate të cilat premtojnë daljen nga kriza. Opozita tashmë pas kësaj marrëveshje të themi ka thënë se do të kthehet në parlament. A vlerësoni se në kuadrët e kësaj marrëveshje me faktorët ndërkombëtar është arritur edhe përqimi për organizimin e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare, një kërkesë, domethënë që nga 24 dhjetori e opozitës, një kërkesë e vazhdueshme e proklamuar aq tepër për organizimin e zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Po shiqoni, është interesante çështja e kontratës ose marrëveshjes politike që u arrit tash. Me qenë se ja si që vlerësojë të lutem nga njëra anë, nga vëmëroja dhe kryetari i saj interpretohet përveç të tjerave se në atë marrëveshje politike për 5 pika, për 5 çështje kanë marrë qëndrim, a për pyetjen konkrete që ka të bëjë me zgjedhjet eventuale të parakoshme parlamentare fare nuk ka rafë fjalë. As për datë, as për muaj, as për vitë. Me fjalë të tjera, nuk ka qenë temë në rendite. Si pas opozitës, por, i lutem edhe deklaratës që dha përfaqësuesi i Evropës në përkthim, i lutem, aty nuk u caktuar se ka ra fjala për datën konkrete, por kishte diçka tjetër, e cila nga brendia e saj, kur analizohet me i, kur interpretohet, vjet të konkluzion se pa tjetër, të shtrohet pyetja e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare për këtë vit. Sa aty u theksuar i lutem, se pas zgjedhjeve vendore, duhet të vazhdon dialogu politik, të ulen strukturat relevante të pozitës dhe të opozitës, dhe të marrin qëndrim për zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Nuk u theksuar data, por u theksuar se ai aktivitet duhet të vazhdon, edhe duhet deri në fund të vitit të ketë edhe zgjedhje të parakoshme. Mendoj se interpretimi adekuat është ky. Pa marrë parasysh tash se secila anë, pozita edhe opozita, hapin interpretime ashtu siç ata mendojnë ose siç u konvenon. Por, ju lutem këtu me këto marrëveshje që arrit, mendoj se nuk duhet të flasim se kush ka humb, kush ka fituar. Këtu fitoi Maqedonia. Procesi në përgjithësi ashtu. I lutem, ne me këte marrëveshje sa do kudo, do kund ma shumë, do kund ma pak, në këto se atë mënyrë, do kemi një stabilizim politik që ky proces i filluar për zgjedhje vendore të përfundon ashtu si që parashikohet me regulativën pozitive edhe si që garantohet me kushtetut. E tash, kur analizohen në pyetjen e juhuj, vlen edhe të analizohet edhe të përqendrohemi aty në çka tash me këto ekceset? Shqyqoni, val, a ishin këto të organizuar në një? Në dy, a kanë lidhje me marrëveshjen politike që u arrit, edhe ndoshta do kujt subjekti politik i konvenon tash me qese këtu arritëm marrëveshje politike në mënyrë tjetër tash, tërthorazi, por do të gjejmë tash tjetër subjekt i cili do të involvohet në një proces, në një krizë, në një politikë, të themë,
të vrashgët, të damshme për Maqedoninë dhe për gjithë qytetarët, që të krijojë destabilizim i ri politik, që përsëri të kemi, çka të kemi? Të kemi kërcimin e marrëdhënieve tash. Deri tash, ju lutem, deri tash, opozita Maqedone krijoi një krizë të them politike, por nga aspekti i marrëdhënieve ishte për çdo respekt. Nuk ishte marrëdhënie drejtnike, karakter dhe me thanë të marrëdhënieve drejtnike të keqësuara, por marrëdhëniet e mbreshme brenda Maqedonase. Tash i lutem këto dy incidentet e fundit, gjë pastër i organizuar nga bloku dhe me thanë Maqedonës, sot nga shqiptarët, flasin tash se këto mos marrëveshje edhe keqësimi i marrëdhënieve shoqërore, sikur se ndonjë subjekt ka dëshirë të merë dimensione drejtnike. Në qoftë ka për prapavi që të ndërmerr dimensione drejtnike, atë përsëri lutem ndonjë subjekti, tash akoma është herët të analizohet se kush frym pas saj. Me siguri se me kohë do zbulohet edhe kush është prapavia, kush rrin pas tyne protesteve, pas tyne ekseseve, incidenteve, por është evidente se ndonjë subjekt, përsëri firmë subjekt, se kjo nuk është dhe lutem punë organizuar nga individ. Këtu rrinë do me thënë dhe një organizat, dhe një organizim, dhe një mekanizm, juridik, politik, shoqëror, partijak, jo partijak, asociacion, kryesore rrinë dinë, dhe një. Edhe tash kanë për qëllim do me thënë që përsëri të kemi ne, si them, përçarje në popull, dhe ajo përçarje ta keqëson situatën deri në atë nivel sa që përsëri të krijojnë jo çrregullime, mos çrregullime në shtet. Edhe tash i lutem, çka mund të ndodhë kur krijojnë mos çrregullime? Nga ana tjetër ne kemi proces zgjedhor. Gjithmonë në ato raste vjen në pyetje se si mundet në shtet të çrregulluar të kemi zgjedhje të rregulluara. Si mundet në marrëdhënie të çrregulluara të kemi zgjedhje ligjore, të kemi zgjedhje të suksesshme, të kemi zgjedhje rregullare. Mund të shfaqet, domethënë, në procesin zgjedhor. Dash Zoti, po, dash Zoti që kjo të mos reflektohet deri në atë nivel, nëse natyrisht pas këtyre dy ditëve nuk ndërmerren ndonjë palë masa tjera në kuptimin pozitiv ose negativ. Sidomos nëse ndërmerren masa në kuptimin pozitiv, do të kjo do me thamë ndërprerje të ekseseve të matuteshme, por ndoshta kundërshtari politik që ka për qëllim të krijon një situatë të tillë, ai ndoshta do të vazhdon me metoda tjera, me forma dhe formula tjera, që të vi përsëri këtë njëti qëllim, do me thamë shregullimi marrëdhënjeve shoqërie. Se shqyqoni lutem, që se analizohet prapavia e incidentit të djeshëm, protestave të bllokut Maqedonës. Ajo është në mënyrë flagrante kundër intereseve të kombit shqiptar, kundër të drejtave themelore të kombit shqiptar. Pse? Ju lutem, shqitoni qka kanë ata për objekt protesti. Pse? Ashtu. Pse? Ju lutem, ato protestuar. Ato protestuar pse? Në një post, ja, si që është për shembull posti ministri i mbrojtjes, e mbrohet një kuadër shqiptar. A, kjo tendencë dhe ky synim që të mohohet ai post që mos plotësohet me kuadrin konkret, është në mënyrë flagrante dhe për së drejti në kundërshtim me vlerat themelore të rendit kushtetues të Maqedonisë. Nga shkaku se, po, atë kam fjalën, ju lutem, kushtetuta e ju, tash, edhe për të çështje me të vërtetë edhe këtë radhë theksoj, dhe ju e tash, i takon grupit të kushtetutave demokratike në botë. Parashikon, përveç të tjerave, dispozit, norm kushtetuese, me të cilën theksohet, se çdo post, çdo funksion në shoqëri është i arritshëm.